Faleminderit Arbi, përshëndetje të gjithëve. Doja pikës parë të bëja një raport situatës së zjarreve qershor shtator. Kemi pasur më shumë se 1000 zjarre dhe ajo që është rëndësishme të kuptojmë të gjithë është që një zjarr na kushton afërsisht mesatarisht 50 hektar tokë e djegur dhe 50 rrënjë ullinj. Fatmirësisht pa fatalitete ky sezon. Por dëmet mbeten të konsiderueshme kur vjen puna ke komunitetet rurale dhe do doja që të shtjelloja pak me ju tani disa instrumente që keni në dispozicion në mënyrë që t'i vini në ndim të komunitetit në bazë edhe të financimeve vjetore të qeverisë qendrore. Tre janë instrumentat. Instrumenti i parë ka të bëj me menaxhimin e fondit të kushtzuar. Do doja që t'ju ilustroja pak fondi kushtzuar për mbrojtjen civile si vjet ka qenë prej 800 milion lekësh, afërsisht 8 milion euro, shpërndarë në të gjitha njësitë vendore. Kemi kryer një monitorim të mënyrës se si ky fondi kushtzuar është shpenzuar. Çështë vërteta ka bashki të vogla që e kanë shpenzuar shumë mirë dhe ka paradoksalisht bashki të mëdha me resurse financiare të mjaftueshme që nuk e kanë shpenzuar ende dhe do ftoja të gjithë kryetarët e bashkive që të vijonit teksa jemi në fund të sezonit të zjarreve, por edhe në fillim të sezonit të përmbytjeve, ku në teren janë të gjithë ekipet tuaja që bëjnë evidencat e dëmeve, ta shfrytëzoni këtë moment sepse i gjithë financimi i fondit kushtzuar ju jep mundësinë që të vini në ndihmë të qytetarëve për dëmshpërblime. 60% e këtij fondi e keni në dispozicion për të realizuar dëmshpërblime dhe është një instrument shumë domethënës që qeveria ka vendosur në dispozicion. Instrumenti dytë, ku do doja të kisha gjithashtu vëmendjen tuaj, ka të bëj me projektet parandaluse në infrastrukturë për menaxhimin e fatkeqësive natyrore. Vitin e kaluar ishte një fond prej 1 miliarde 570 milion lekë të reja. Në fakt, disbursimi ka ndodhur me dy këste, një pjesë në 2023 e një pjesë në 2024. Kemi vënë re që i gjithë fondi i alokuar në fakt është kontraktuar nga shumica e bashkive, por mbeten ende 14 projekte të pa me kontrata të palidhura dhe doftoja kryetarët e bashkive që të vijonin sa më shpejt me finalizimin e tyre në mënyrë që këto fonde mos të digjen, po të vendosen në eficiencë të plotë. Elementi i tretë ka të bëj me projektin e famshëm të digave. Edhe këtu kemi 14 projekte fituese, 8 projekte në fazë lidhje kontrate dhe 6 projekte në përfundim procesi prokurimi. Edhe këtu do doja një vëmendje të shtuar, sepse fondi i përbashkët digat dhe projektet infrastrukturore këtë vit ka qenë i konsiderueshëm, afërsisht 1 miliard e 800 milion lekë të reja. Dhe ne do vijojmë sigurisht që të alokojmë një fond identik edhe për vitin 2025. Risia për këtë vit, pasi në dy vitet paraardhëse kemi pasur një vështirësi në kalendarizimin e projekteve, evidentimit të tyre, analizës të tyre nga emergjencat civile dhe më pas miratimi dhe financimi, do ju japim mundësinë njësive vendore këtë muaj, do bëjmë një thirrje në fakt për projekte të reja, projekte që mund t'i keni ekzistuese. Unë kam nxitur në fakt gjatë gjithë këtyre muajve kryetarët e bashkive që të na dërgojnë projekte infrastrukture, qoftë për digat, qoftë për masa parandaluese, për kanale, për ura në zonat caktuara me vështirësi aksesi, në mënyrë që brenda këtij muaji të bëjmë thirrjen dhe marrjen e gjitha projekteve nga ju, ti analizojmë bashkë me emergjencat civile dhe me stafet tuaja dhe të bëjmë atë renditjen e cilësisë projekteve në mënyrë që brenda tetorit, teksa jemi në proces finalizimi të ligjit të buxhetit 2025, të alokojmë fondin si vjet dhe kjo ju jep mundësi që të filloni punën në fakt që në dhjetor praktikisht dhe ju jep mundësi që të përgatisni në mënyrë sa më efikase sezonin tjetër. Këto janë tre elementët ku kisha nevojë të
kishim më shumë vëmendje në fakt nga stafet tona të përbashkëta dhe besoj se resurset financiare janë, po të duhet që bashkërisht monitorojmë më mirë zbatimin e tyre. Faleminderit.